Koalicioni i LDK-së me Vetëvendosjen në Vushtrri ngjall reagime në kryesinë e LDK-së, ata thonë se ky veprim do të ndëshkohet. Lidhja Demokratike e Kosovës ka reaguar ndaj marrëveshjes së Xhafer Tahirit me Vetëvendosjen për balotazhin në Vushtrri. LDK-ja njofton se kjo marrëveshje është bërë pa autorizimin e kryesisë dhe si e tillë do të ndërmerren masa. Lidhja Demokratike e Kosovës njofton anëtarësinë e vet dhe publikun e gjerë se nuk ka autorizuar dhe nuk autorizon asnjë koalicion lokal pa ndjekur procedurat statutore të partisë. Veprimet e kandidatit tonë në Vushtrri për të lidhur koalicion me një parti tjetër janë veprime individuale të papranueshme dhe në kundërshtim me procedurat statutore të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ndërkaq Albin Kurti, njëherit edhe kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje, ka bërë thirrje që të punohet që koalicioni me LDK në Vushtrri të kthehet në bashkëqeverisje. Ai ka thënë se më 9 nëntor ky koalicion duhet të qeverisë për të mirën e qytetarëve. Kurse kandidati i LDK-së në zgjedhjet e 12 tetorit, Xhafer Tahiri, tha se këtë koalicion e ka bërë për t'ia kthyer të mirën Lëvizjes Vetëvendosje, e cila e kishte mbështetur në vitin 2017. Në emër tim, në emër të kryesisë së LDK-së në Vushtrri dhe në emër të asambleistëve, më lejoni t'ju falënderoj për prezencën e juaj dhe them se kjo marrëveshje nuk është kundër askujt, por është për qytetarët në Vushtrri. Duke qenë besimtar, unë besoj se e mira duhet të kthehet me të mirë. Në vitin 2017, Vetëvendosja ka mbështetur ndryshimin në Vushtrri, sot LDK-ja e kthen në Vushtrri këtë mbështetje në qytetin e Vushtrrisë, tha Tahiri.